Aktualisht në Kosovë funksionon linja e korridore vetëm në relacionin Prishtin-Pej dhe Anasjeltas. Pritet që funksionalizimi i linjës Fush Kosov-Leshak të ndihmojë në funksionimin më të madh të kurudhave, por edhe të lehtësojë transportin e udhëtarëve. Aktualisht, qytetarët mund të udhtojnë me tren, vetëm në 4 orare në relacionet Prishtin-Pej dhe Anasjeltas, derisa nuk pritet hapja e ndonjë linje të re. Në bazë të planifikimit dhe zhvillimeve në Korudh, nuk ka ndonjë plan të caktuar për hapjen e ndonjë linjes të re apo në relacionit të ri. Kategoritë të caktuara janë liruar nga biletat. Një e tillë, e cila kushton 3 euro në relacionin Prishtin-Pej, kurse studentët e paguajnë 1 euro e gjysmë. Megjithatë, sipas të dhënave të Trenkos, numri udhëtarëve ndër vite nuk është ndryshon shumë, për shkak edhe të linjes jo funksionale të Hanit të Elezit. Janë rreth 120.000 udhëtar, të cilët paguajnë bilet gjatë vitit, ndërsa në total rreth 250.000 e shfrytëzojnë transportin me tren. Pikave dhe ndjeshmërisë për zgjedhja e stafit bëhet me shumë kujdes. Në Trenkos thonë se kanë arritur të trajnojnë staf të ri, si profile makinisti. Neve në vitet e fundit kemi arrit të fusim rënda kompanisë një pjesë të mirë të punëtorve të rritë, të cilët janë të kualifikuar me shkollim adekuat në sistemin e kurudhor. Njëri prej tyre është Adhurim Berisha, i cili tash e 3 vjetë, punon me përkushtim, derisa thotë se kjo punë kërkon përgjegjësi të madhe. Kjo punë bëj me qef, do të me dorë, do të më kohë i sigurë të se ki ekip, udhëtarët e ki ketë. Po në transportat të utarve jena gjithmonë të kam dë makinista, në transportat të modhërav jena vesh një makinist, po i propozoj edhe të rritë për më shkollu për makinist, pak e vështirë është, po do të më orë me qef, do të me deshtë punë. Mundësin për të shkolluar në këtë profesion e ofron shkolla profesionale Shtjefën Gjeqovi, por që interesimi është i ullët. Në shkollën tonë kanë diplomuar rrëth 160 nëzëns të profilit këtyre dëmonë hekurudave. Pritët që funksionalizimi i linjës Fush Kosov-Leshak të ndihmoj në funksionim më të madhë të hekurudave, por edhe si transport për qytetarët.